Mirëmëngjesi shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Zyra prokurorit të specializuar në Hag tha se ndryshimet të propozuara kushtetuese nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi për vazhdimin e mandatit të gjykatës speciale kanë për qëllim kryesor të zhbëjnë ose bëjnë të pavlefshme veprimet e prokurorisë së specializuar. Komenti i prokurorit të specializuar vjen pas kërkesës për informacion nga dhoma specializuar e gjykatës kushtetuese në Hag. Kjo dhomë është duke bërë vlerësimin e kërkesës së Thaçit rreth ndryshimeve kushtetuese që lidhen me mandatin e gjykatës speciale. E njëjta kërkesë për informacion i është dërguar edhe misionit evropian për sundimin e ligjit në Kosovë EULEX dhe shërbimit e jashtëm të BE-s. Dy institucionet e fundit kanë kërkuar shtyrje të afatit për dorëzimin e informacioneve të tyre. Në deklaratën e zyrës së prokurorit të specializuar të publikuar në webfaqen e saj, thuhet se ndryshimet e propozuara nga Thaçi i zvoglojnë të drejtat dhe liritë garantuara nga kapitulli 2 i kushtetutës dhe janë antikushtetuese. Zyra presidentit ka sqaruar mbrëmë arsyet pse Thaçi ka kërkuar ndryshime kushtetuese për t'ia zgjatur mandatin gjykatës speciale. Sipas formulimeve të paragrafeve 13 dhe 14 të nenit 162 të kushtetutës, në opinionin kosovar është shpërfaqur mendimi dhe përhapur bindja që mandati dhomave të specializuara dhe zyrës së prokurorit të specializuar do të zgjasë në një periudhë më së shumti 5 vjeçare, nga koha e aprovimit të amandamentit të kushtetutës së Republikës së Kosovës. Kjo ka ngjallur jo rrallëherë reagime të shumta tek aktër të ndryshëm, thuat në sqarimet e zyrës së presidentit. Në propozimin e tij, presidenti ka kërkuar që të ndryshohet neni i amandamentit kushtetues, ku thuhet se mandati i gjykatës speciale do të zgjasë për një periudhë 5 vjeçare. Sipas propozimit të Thaçit, mandati i gjykatës speciale do të zgjasë deri kur njoftimi i përfundimit të mandatit të bëhet nga Këshilli i Bashkimit Evropian në konsultim me qeverinë e Republikës së Kosovës. Dhomat e specializuara dhe zyra prokurorit të specializuar të Kosovës përmes faqes zyrtare kanë konfirmuar se me 28 tetor nga ora 15:00 do të mbahet një seancë dëgjimore për të akuzuarin Salim Mustafa. Deri me datën 27 tetor urdhërohen prokurori special dhe mbrojtja Mustafës që të paraqesin parashtrimet me shkrim nëse pajtohen me këtë datë. Salim Mustafa është arrestuar me 24 shtator dhe përgjykohet si dyshuar për krime lufte në Kosovë. Kryeministri Abdullah Hoti do të paraqitet sot në 3 interpelanca para deputetëve të kuvendit të Kosovës. Hoti do të përgjigjet në lidhje me 2 pika të marrëveshjes së Washingtonit për pezullimin në 1 vjeçar të aplikimit të Kosovës për antarësim në organizata ndërkombëtare. Interpelanca e dytë me kryeministrin Hoti do të mbahet në lidhje me përfshirjen e Kosovës në zonën e mini Schengenit Ballkanik. Hoti do t'ju përgjigjet sërish pyetjeve të deputetëve në interpelancën e tretë në lidhje me deklarimin dhe qëndrimin e kryeministrit për zbatimin e marrëveshjes për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Të tri këto interpelanca janë ftuar nga deputetët e lëvizjes vetëvendosje. Një i vdekur dhe 130 raste pozitive me COVID-19 janë raportuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë. Sipas të dhënave të Institutit të Shëndetësisë Publike, numri i vdekjeve nga COVID-19 në Kosovë ka arritur në 657, ndërsa numri i rasteve aktive është rritur në 1695. Zyrtarët e institucioneve kanë vazhduar të apelojnë për kujdes të shtuar në mënyrë që të evitohet shtrëngimi i masave. Të paktën 135.000 veturar që hynë brenda 12 orëve në kryeqytet mund t'ju vjetë takse gjelbër nëse zbatohet pralajmërimi i kryetarit të Prishtinës. Ky lajm ka nxitur reagime të shumta jo vetëm të qytetarëve, por edhe të kryetarëve të komunave të tjera. Kështu duket Prishtina në një paradite të zakonshme. Shumë vetura jam syin kryeqytetit. Ardhja gjithë këtyre njerëzve në kryeqytet ndodhë për nevoja të ndryshme. Por sa është numri veturave që hynë brenda 12 orëve në Prishtinë?
Si pas për logaritjeve të bëra nga Komuna Prishtines në vitin 2018, logaritet që mbi 135.000 vetura hyn brenda 12 orëve në kryeqytetin e Republikës, të dhëna tregojnë për qarkullim brenda kryeqytetit dhe anasjelltas, dhe si pas statistikave, drejtimi për fushë Kosovë është më i ngarkuar e me mesatare 40-50.000 vetura brenda 12 orëve. Pothuajse të gjithë këta drejtues të automjeteve shpejt mund të paguajnë nga 10 euro si taksë të gjelbër për të hyrë brenda kryeqytetit. Të paktën kështu ka paralajmëruar kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti, që sipas tij një masë e tillë do ta shmangte tullovi në komunikacion dhe do t'i mbronte qytetarët nga dotja e ajrit. Por për ata që çdo ditë kanë punë në Prishtinë, një ide e tillë është e papranueshme. Ka me hiç ushmo punë, çfarë punu? S'është normale kjo taksë. Po normal për neve. Qa kemë në një rrugë lirë, me sa rrugë me orë dhe mi pagu dhe 10 euro takë, se qysh mi bjetu anë aspotonë në Gjermoni, po më Prishtinë. Qfar pajtu unë, bre, qysh pajtë 10 euro mi vopë, po kjo është kjo njerim. Edhe për ata që dikur kanë jetua në vendet e përëndimit, pagesa prej 10 euro do të ishte një vendim absurd. Unë kam jetua dhe në Zvizër, i s'kom pa halon në qytete mi, në kry qytete mi pagu takësta. Ambientalisti Zeqir Veselaj thot se kjo taks është mbi ngarkesë për qytetarët, pasi që ata aktualisht paguajnë 10 euro taks ekologjike, dhe se si pas ti ndikimi një taks e shtesë nuk është se mund të jap ndonjë efekt në zvoglimin e ndotjes e ambientit. Me rastin e vendimeve të tila, krasi des për ruetin e mjedisit gjithmonë duhet analizuar edhe aspektet e ndikimeve ekonomike dhe sociale. Përveç qytetarëve kundër kësaj takse kanë dalë edhe partitë politike në kuvende komunale e shumë kryetar komunash. Të nderuar shikues, ishte kjo të rra për këtë edicion të lajmeve. Do të takohemi me informacionet të tjera në edicionin e radhës. Ndroni dhe më tutje me programet e Radio Televizionit Publik të Kosovës.